Shëndet dhe faleminderit që klikove të video i memri, më shtore dhe sot kam përgatitur formacionin më të mirë të mundshëm të rrëmtarës tonë shqiptare në FIFA 20. Kjo është era parë që po bëj një video në gjuhën shqipe, zakonisht, jo zakonisht, po gjitha janë në gjuhën angleze, por me që kjo video i përket Shqipërisë, do ta bëj në gjuhën shqipe, sepse kështu është më mirë për gjithë. Atëherë, formacioni që do të përdor thjesht sa për të lidhur lojtarë do të jetë 4-4-2-shi, dhe në port normalisht do ta nisi Strakosha, për të jetë më i mirë shqiptar të loja. Ka edhe një version tjetër në formë, po thjesht kam zgjedhur versionin normal. Mbrojtja është Veseli dhe Dermagu. Dy lojtarët e mi më preferuam do thoya te kombëtarja sepse në mbrojtje janë shumë sakt. Ja, realisht shumë sakt mbrojtje dhe mund të ndalojnë çdo lloj lojtari nga sulmuesët. Në krah majtë është Lenjani, në krah djathtë është kapiteni Jon Hysaj. Në fush kemi Xhakën që do të luajë për krah me Mushajt. Dhe këto dy janë super të preferuar te loja për arsye sepse thjesht vrapojnë shumë, nuk lodhen dhe rekuperojnë shumë topa. Në krahun e majtë do jetë Gresda shumë i shpejtë. Duhet të zgjidhim shumë aksione nëpërmjet tij. Është Sadiku, në sulm që do luaj bashkë me Rey Manaj. Më pëlqejnë të dy më tepër se Balaj. Tek ndeshja në krah djathtë do luaj, në krah djathtë është Ramaj. Këtu nuk ka një alternativë saktë, do doja të ishte Odisej Roshi tek loja ose një lojtar tjetër të shpejtë kombëtar që kemi. Sepse Rama është dhe pak jashtë pozicionit aty, karta aty është me sfushori majt. Po, për mu këto janë njëmët letarët më të mirë të mundshëm tek FIFA shqiptar, të kombëtarët shqiptarë gjithmonë. Sepse ka dhe letarë tjerë shqiptarë që kanë zhjetë të luajnë për kombëtarë në Kosovës, por unë thjeshtë po paraqisë kombëtarën shqiptare, në fjalë, kush është me flamurin shqiptarë të kloja. Katër ndryme dhe jenë Balaj, Qaka, Laci dhe Binjaku. Të ndryme dhe jenë shumë të nevojshme për arsye sepse disa nga lojtarët rezistencën e kanë shumë të ulët dhe do kërkojnë që të ndrohen pak në minuta 50-60 ose dhe direkt mas përfundimit pjesës parë. Dhe jetë shumë e nevojshme për me ndru lojtarë. Me Mushaj ka statistika shumë okay, tip shumë lojtar all-arounder. Mënyra se si do të luajmë, unë preferoj të luaj 4-2-3-1 në këtë FIFA, edhe pse me lojtarët e kombëtarës tonë është shumë e vështirë, sepse niveli ku jam aktualisht është divizioni i parë, edhe kush luan Ultimate Team e kupton që në ato nivele është vetëm super ekipe dhe vetëm super lojtarë dhe të luash me lojtarë tillë është shumë e vështirë. Po nëse Sadiku do jetë sulmuesi kryesor, Manaj do luaj si organizator, Gresda dhe Ramaj do janë dy lojtarë të kraut me Mushaj Xhaka me sfushor dhe mbrojtja e Hysa Veseli Dermaku dhe Lenjani. Në një mënyrë tjetër që preferoj të luaj dhe sidomos me kombëtarën tonë sepse duke qenë që siç thash, niveli është shumë i ulët për me luajtur tek Ultimate Team. Por do preferoj një formacion tjetër që është 4-2-2-2-shi me Mushën me Sushor dhe Xhakën, Rama dhe Gresa nga krahët dhe Manaj dhe Sadikun sul. Preferoj këtë formacionin. Këto janë taktikat që do përdor për këtë formacion. E preferoj sepse lojtarët janë pak më të avancuar përpara dhe ke më shumë shpresa që të krijosh një rast. Trajneri është Besnik Hasi. I vetëm trajner shqiptar me stadi tek loja. Thjesht do vej edhe tre lojtarë tjerë sa për të plotësuar 18-ën edhe do tash të shkojnë një lojë të luaj. A do shihni pak a shumë tamam se si luan ekipi jonë kombëtar në FIFA. Ekipi që është kundra është super ekip Ronaldo, Mertens, Marcelo Ramos, Ben Yedder. Thash kush luan FIFA
e kupton që të lush me kombëtarën tonë në këto nivele të divizionit parë. Ka shumë e vështirë. Gjithsesi, Greza këtu përmanin me pak më shumë fat më të kisha kriju, mund të kishin kriju një rast. Duhet mbrohë shumë Dermaku, super ndërhyrje. Më pëlqen shumë konstrukti ti tek loja, sepse është shigjat dhe është shumë gjigant loja dhe për këtë më pëlqen realisht shumë. Do doja të kishte një kartë pak më të mirë. Këtu për, nuk e di, ndoshta i tri blond janë pak çuditëra loja, po 1-0 për atë. Pjesa parë më shumë ka qenë totalisht kundërshtare, më thënë drejtën, ai këtu më merrte, por hyjsa bën super ndërhyrje dhe rikuperon. Siç thash, i dhash edhe pse Sadiku është më mirë te loja, preferoja të luaj me balën pjesë parë, thjesht të fut Sadikun në pjesë dytë, edhe të heq Ramen për të fut Çakën, do jetë tip lojtari majt Çaka dhe pak organizator. Mana e këtu më herë vjell topin, bën një fake shot që në FIFA dhe topin për Sadikun që do të shënoj golin në barazimin 1-1. Them drejtë, jam gëzuar shumë nga mbo golin, sepse realisht nuk është e thjesht me lutë me këto nivele. Por këtu kundërshtari im, Ronaldo, Ben Yedder, do bëj golin e dytë. Gjithsesi nuk është problem, Mane këtu, rikuperon topin e Mane për Sadikun, humb vasin topin çunat, por do ta rikuperojmë përsëri me mushajt, tentoj një gjujtje, gjujtje lem pak për dëshiru. Po gjithsesi është okay, çunat po përpiqen shumë. Dermaku rikuperon topin, Dermaku është super. Kundër sulmi është shumë i shpejt Greza, një nga lehtarët më të mirë të mundshëm për Ultimate Team që ka kombëtarja jon, pasimin për Sadikun 2-2. Super super i kënaqur me golin e Sadikut. Do të tentoj mas një aksion tjetër, mas një korner këtu Greza tenton. Gjujtja është pak e shëmtuar, po gati shkon në një parabol dhe gati në brenda. Greza këtu minutën e 85 vjell topin. Tu nuk e di se qa ndodh, normalisht loja bën çuditërat e veta, por ajo do të ishte gol. Këtu thash se ai shënoi, po jo Ben Yedder nuk shënon dot, Dermaku e heq topin, po thyesin vim fatale. Nëse aksioni i fundit, pak se si e bën këtar jon shqiptar zakonisht, ha në golin fund, vesha ka edhe unë ha në fund, që që 3-2 për kundërshtarin. Nëse shumë e bugur, jam kënaq shumë duke luajtur me kombëtarë. Nuk e di, thoni te komentet po nëse do doni shihni një weekend league të plot me kombëtarë shqiptarë. Kjo ishte video, shumë faleminderit që patë si që shihni edhe niveli është divizioni i parë. Shpresoj të jeni kënaqur dhe ju shohni tjetër.